tash personalisht nuk jam ekspert I luftës ndaj dezinformatave, Ministria e Jashtme në kuadër të bashkëpunimit brenda aleancës, edhe në brenda Bashkimit Evropian, është e kyçur në ato mekanizma evropian për të luftuar dezinformatat, lajmet e rreme, por sigurisht se në kuadër të institucioneve ka edhe të tilla që janë kompetente drejt për drejt për të marrë me këtë punë. Ka një strategji nacionale e cila I përcakton hapat që duhet t'i ndërmerr shtetin përgjithësi, institucionet konkrete në veçanti, por mirë po ato duhet të jenë koherente, duhet të implementohen ashtu siç janë përcaktuar, edhe pse kjo është një sfidë me të cilën ballafaqohet e gjithë bota dhe jo gjithmonë në mënyrë suksesshme ja del me to.